حي على الفلاح. نفديك يا ست العم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فاطمة الطحاوي ورحمة الله عليه. ونؤمن بالكرام الكاتبين، فإن الله قد جعلهم علينا حافظين. يمي براتيرة شوي بسويم أفا إبسويم ملاتة كرام كاتبين ملاتة تسلات إشنوين ويبرات بيوت أديمت. فإن الله قد جعلهم علينا حافظين. سبسي ماضي الله يكبر أتو ملاتة نيوة ناروين. Natyrisht prej kushteve dhe parimeve, bazave të ehle sunnetit është që të besojnë me laqet e të madhët Allah Azza wa Jall. Bil është kosh prej kushteve të imanit dhe shtyll prej shtyllave të besimit, të islamit. Me besu imanit, me besu me laqet në të madhën Allah Azza wa Jall. E prej llojit me laqeve që i ka cikim e më të haviju këtu, janë me laqe të cilat janë të ngarkuara me vepra të njëriut, dhe janë me laqe të cilat janë të ngarkuara me erojt njëriun. Dhe me tha njëriun këtë dynja nuk është vetën kur. Asë njëherë. Njëriu me vete ka me laqe, edhe atë dy lloj me laqesh, me laqe të cilat merren me amelet e ti, me veprat e ti, me i shenu të mirat dhe të këqijat. Nga anë e djathtë, me laqe që i shenon veprat e mira. Nga anë e majt, në krahin e majt, me laqa që shënën veprat e liga. Por ka dhe me laqe tjera të cilat të kanë për detyrë me erujt birin e ademit. Një me laqe para dhe një me laqe mrapa. Që ka thonë Allah Azza wa Jall, lehuma qibatu min bejni jedejhi wa min khalfihi, jahfadhunahu min emrillah. Ai ka shoqërues me vete para edhe pas, të cilat kanë për detyrë me erujt birin e ademit me emrin e të madhët Allah Azza wa Jall. Siç ka thonë Abdullah ibn Abasi në tefsir të këtij ajeti, po edhe shumë ulema të tjerë prej selefve dhe të tjerve, një me laqe ka para dhe një ka mrapa, një ka në të gjatë dhe një ka në të majtë. Këtu bojnë katër me laqe, katër roje, katër me laqe, katër shoqërus, i ka një riu, kur nuk i ndahën ato. Me laqe që janë të ngarkuara me erujt një riun, nuk i ndahën vetëm kur të vije kaderit madhët Allah. Kur të vije kaderi me laqe të rhiqen, në mënyrë që mëra kaderi i mbite. Sepse Zotë e bënë caktim të barë kjo të ala, me ndodhë robi ti që ka dë Allahu, me ndodhë. E kur të shkrunë Allahu, me ndodhë diqka me laqe të nuk mujnë me rujt. Sepse me qatë kader, me qatë caktim, vinë me laqe tjera, me qatë dëtyrë që kanë me laqe, që të ngarkuara vinë me to. Ta shkut vina to, këtu dohet me u largu, për me lëshu venën aty në më ardhë, edhe me ndohet që i ka der i të madhët Allah, Azza wa Jall. Pra të rësion nga njëherë njëriju, mund thot vet, me vetë vetën e vetë, qysh edhe kam me laqe, pa më rujnë, edhe në anën tjetër, orëzova, e theva kamen,
e theua kryt, unë gjeti taksirati, unë gjeti belaja. Po, sepse atje kështë jeni rujtun dhe je i rujtun. Por, qatë moment, ka dashtë Allahu me të godit me qatë bela, me spërvu me qatë, spërvu që ta ka që dhe me la që do të tërhiqen në mënyrë që me arë që ajo bela, apo që i ka dërri Allahut, qëfar do qoftë, edhe me të godit ty. Për ndryshat të me la që truajnë ty prej shumë gjanave që ti nuk i din heqë, edhe nuk i shehë dhe nuk i vërejnë heqë. Ato të shoqërojnë korpanal. Allah i madhruar i ka përmend shumë vendin Kur'an këto. Ka thonë të barë këva tala, ve inna alejkum le hafidhine, kiramen katibine, i alemune ma të faalon. Jo, keni me laqe roja, që për cilin ju shëqërojnë dhe ju runë. Kiramen katibin, kështu që unë atë me laqe, kiramen katibin, anë pëse me përkëthyje bukvalisht, kiramen katibin, i bje të ndërshme, të shënua që shënojnë, shënuese të ndërshme fisnike. Ja alemun, ma të falun, ato e din se që ka pove prani jo. Dhe ka thonë Allahu Azza wa Jall, idh yatalaqqa al-mutalaqqiyani an al-yamini wa an al-shimali qa'id. Dhe takohen dhe i shoqërohen në të gjatë dhe në të majt nga një ulse. Ulse ulën përpara, sikurse mund me të kthyr përpara çka ka bën. Me të vëzhgu. Vëzhgus thuj. Ma yalfadhu min qawlin, nuk e çet asnjë fjalë. Illa ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. As një fjalë nuk e qëtë i birja demit për gojës vetë, e që ato nuk e vëzhgojnë dhe nuk e shenojnë, dhe nuk e mbajnë me, dhe nuk e arruajnë. Dhe ka thonë Allahu Azza wa Jall, e mi ahsebune enna la nesma'u sirrahum wa nejvahum, a me nduan ata, se ne nuk e ndëgjojnë, bisedën e tyre me za, dhe bisedën e tyre në hishtë, a me nduan ata, që fart ose dhe gjahilat runa zët a mënduan se ne nuk e ndëgjojmë atë që ka flasin ata me zapën heshtje bela gjithë sësi se ndëgjojmë u arësulluna ledejhim je këtu bun bile edhe të dërguarit e tanë në klapa me laqet tona ledejhim je këtu bun janë afer tyne pran tyne që i shenojnë amelet veprat e tyne. Për Allah Azza wa Jall, me lartë madhrinë e ti, e dinë se qka pëthojna, dhe në ndëgjën, dhe në banë mend, dhe nuk harën, por plus kësaj, ka dërguar i madhi Allah edhe me laqe, të cilat e kanë për detyrë me ndëgju dhe me shënu, dhe asë një fjalë mësë me jikë nga aja që ka shqiptën në robi Allahot. Ka thonë Allahu gjithashtu të barëke wa ta'ala hadha kitabuna yantiqu alaykum bil haqq la ilaha illa Allah. Ja, është fjala tash ditën e gjykimit kur dalën para të madhit Allah. Ja. Ja, kjo është libri ynë, urdhëni, merrni lezeni. Është fjala për fletushka të cilat të shpërndahen njerëzve. Yantiqu alaykum bil haqq, kjo flet hakun. Ky libër nuk rën. Në ta nuk ka shtojca, po nuk ka së mangësi. Ja. Kë fletë hakon, e fletë drejten. Inna kuna nëstën sikhu ma kun tëm të amelun. Ne, maherët sa keni qenë ju në atë dunja, nëstën sikhu kemi bëkopi. Këna bëkopi, tak, tak, flajët që të ta kopjojnë, ta kopjojnë. Ty u shë ke thonë, as të ashtojnë, as nuk të pakojnë. Ma kun tëm të amelun, krejt veprat e juaja të cilat i keni ba sa keni qenë atë dënja. Pra të arsye, e tema për me laqë është teme gjanë, sepse Korani ka folë shumë, edhe ulemaja janë marë shumë me këtë çështje, edhe kanë shënuar shumë gjëre gjatë për me laqë, por kanë thonë një prej pikave që mund të përdorim këtë rast shumë shkurt natyrisht. Besimin me laqe, besimin me laqe, përpas që është për badete, për shtyllave të idinit, përpas që ta shtanimanin, tjere, edhe i ndihmon njëriut
me urujt, me pas kujdes, ruju, se qka dul prej kësaj goje, ka me ushënu e ka me urujt. Ka me ushënu dhe ka me urujt. O la taqfu ma lejse leke bihi ilm, in në sema, o lë basare, o lë fuade, kullu u lajke kanë, anhu mes ula, ruju. Mos fal pa dije, mos fal pa fakte, mos fal pa dëshmi, mos fal shka le shka, ruju. Sepse ata që ata qëtë ke goj, kemu përgjith njëse për të ndite në gjikimit. Kë parem i besimit se me ty vinë me lashe që qërojnë, shumë ka të bi. Për nga ana e rujtjes të folërët, këto është fjale. E kur njeri u ruhet me folë, është i mirë me Zotin në qilë dhe është i mirë me njerëzit në tokë. Zotin, a ka me diçka më shumë që njeri ju prishet lartë me qilën dhe prishet poshtë me njerëzit në veçantin tokë, se sa me gojë. Dhe mjafton hadithi, apo pjesa hadithit gatë, që pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallam, a ka diçka që ka njerëzit që në gjehne më shumë se sa goja? A ka diçka ndo një bela matë madhe që asha njeri u shërën ma shumë sa goje sa? Nuk ka. Pastaj, njeri kër e kuptën se ka këto melaqe, që thamë ta jeti kuranor lehu ma akibatën më mbejni, jedejhi o min khalfihi, a i ka shëqiru së para dhe mrapa, jahfedhunëhu e ruajnate, min emrillah, është fjala, bi emrillah, me urdhërën e Allahut, me caktimin e Allahut, e ruaj njeriu, si e vetë kur. Njeriu nuk është vetë kur, edhe në varë kur e nuk ka vetë, edhe në varë kur e spelojnë vetë. Njeriu nuk ka vetë. Në këtë dynja nuk ka vetë. Njeriu është i shëqëruar, me rojet fortat sigurimit. Andaj kujna mjë tutë. Ato që atë punë e kanë. Me trujt të janë të ngarkuara prej të madhët Allah me trujt. Dhe kja stimulen muslimanin shumë. Dhe kja bën muslimanit fort. Pra të arsye ka në disa gjurëm athartë se lefë atje. Se kur flanë robi Allahot në përshkretetirë, e në për gjungull, e në malë, e në natyrë, qoftë natën, qoftë ditën, e, pa edhe në për shtëpia, kur nuk ka mundësi me urujt në për shtëpia, tash më pak më ndryshen, më të mbrojtura, vjen do një insekt, vjen diçka, i thimi lashit, natan, mëse ngu shtetë cëtës, natan. A ti vle nuk e din, sa shërën, sa damin, të largojnë, të pështojnë për i ty në me lashit, ti nuk e din, dere sa dje ka derit ma dhe të Allah, erdi ka derit dohet më largue. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtu me lache pastaj, të cilat të shëqërojnë njeriun, këtu androhen do njëherë, po, këtu me lache ndrohen në sabah, dhe ndrohen pas i qindis, la ilahe illallah. Këtë ko, pra të rësi namaz sabat, është namazin me i ëmbli, për pas shumë të mirave tira që ka ardhja natën në përterë, se nëmrohet hala natë, e në gjami, e prishe gjumit, e gjihad nefësit më që herët më ardhe, fëtaftë në zete, tjere tjere për pas të mirave që ka, në namazet tjera diri diko, kje ka dhatohen, se në kitë ko, takohen me laqet e natës, dhe takohen me laqet e ditës, bat ndërimi me laqeve. E nuk është si me dëshmu një njeri si dë, nuk e si me dëshmu 4 me laqet, si kurse 8 me laqet dëshmu i namazën e sabahot. Pra të arsia Allahu ka thonë për namazën e sabahot, u Kur'an el Fajr, inë Kur'an el Fajr, ka në mëshhuda, dhe Kur'anën e sabahot, në klapa, namazën e sabahot, kanë thonë në dhe namazë e sabahot, për thëtë Allahu, sepse namazë e sabahot është dëshmus, pa në edhe Korani sabahot, i cili kënohet namaz, e që është për qëllim Korani në sabahot, pjesë e një shtyl, rukën, një shtyl për shtyl, a vetë sabahot, se pa Korani s'ka namaz, është mëshhud, është dëshmus, e dëshmojnë me laqet e natës dhe me laqet e ditës. Pra, pejgamberi ka thonë, alejhi salatu o selam, jeta a kabun e fiku me laiketon bi lejli o me laiketon bin nëher, ndrohen juve me laqe natën dhe me laqe ditën.
يجتمعون في صلاة الصبح والصلاة العصر تقوهن تبوهن ننماز صباحت لا إله إلا الله أذن نماز تيشن ديس تبوهن نماز صباحت فور شمرو بن الزوت تجوين فلايت تبوهن نماز صباحت أذن شمرو بن الزوين تشوت تمضرو الله عز وجل تبوهن أذن نماز تيشن ديس براكتت صباحت أمارن دتيرن أفات deri në qëndi të tjera të marën dhe tyre në vetë në qëndi deri në sabah fe jas adu i lejhi ledhi në kanu fikum dhe atë që kanë bujt me ty të natën prej qëndis pasi qëndis deri në sabah në gjitën, gritën lartë të i madhi Allah azze u gjel fe jas eluhum wallahu alemu bihim e Allahu i pyt me laqet e veta por ai ani pse din më mirë se sa ato la ilaha illallah sikurse një zati shtëpis sikurse një mret sikurse në një pres që i dërgon një delegacion vëzhgus e kur të vini pyt që shi kalut, që shi gjet, që shi lat por kjo është zat ti nuk im shefet që kanë bo ata poshtë, e nuk ka nevoj me i tregu ata për me informu, se Allah është me informuar se sa me laqet, pra të arsye thët hadithi, Wallahu alemu bihim, a je din me mirë sa me laqet, por i pytë, me i dëshmu edhe me laqeve, për rëpët e ti në tokë, edhe dëshmu, me laqet me i dëshmu Allah, se zëtë kështu i gjetëm na, e Allahu dënë prej me laqeve me dëshmu, se në tokë ka rëpët sinqertë Allahot, e dënë, për atërsi e karën, shumë hadithë se Allahu kërkan dhe e dënë, dëshmine me laqeve në qilë dhe qantit Paris të lartë, dirit e me laqe që e për qilë dhe vëzhgojnë dhe ruaj njëriun, me i dëshmu Allahut për amelet dhe veprat të mdha dhe të mira që i bojnë rëpë të tina në tokë, të barëke o të ala. Pra Allah i pytë, kejfe të rektum i badi, ju ertë të naltë, i latë rëpë të mi poshtë, për që shilatë? Ty shilatë rëpë të mi, kja është pytje madhe dhe është te për më rëndësi, sepse në basë kësaj përgjigje, e ki edhe përgjigje nesër në ditën e kiametit. E me laqët thojnë për rëpë të ti të dëvatëshëm, e te i nahum, vohëm ju salun, vë farak nahum, vohëm ju salun, kemi ardhur, kemi gjithë të falë, kur shkum, i gjithëm të falë namazë, është fjala namazin e qindis, sepse tham, ose ka nërë kohë të qindis, apo ka nërë thujnë dashë saba, e në kanë gjithë të falë namazin, nuk i kanë gjithë rëpë të zotit flajt, por dikën në gjojnë edhe flajt. Që kam e thonë ato Allahot, për pas që kanë do dhe që kanë pa dhe që kanë përjetu, i kemi gjithë rëpë të tu flajt, o zot. Edhe i lam flajt, ose në ditën i gjetëm të i lujt, mas dënjas të vrapu, të mashtru, dhe i lam flajt në saba. I lam flajt, sepse të natën, kanë ledru, apo se kanë dërtfare me qu për ty, ozët saba. Këtë dëshmi me laqeve ka pesh të Allah, shumë ditën e gjikimit, ka pesh. Pra, për mësme zgjatë shumë, sepse kemi folë, ende, me laqet Allahut, azze u gjel, e ruaj njeriun, ndrohen në mëngjez, ndrohen edhe në mbramje. E shëqroj nuk ndohen për e tina, pra atërsi pejgamberi ka porosit, a lejhi salatu o selam, që të ndërojnë a këtu me laqet, të respektojmë këtu me laqet të cilat në shëqroj neve. Pra ata ka thonë hadith vërtet, me juve janë ato që nuk ju ndahën kur, për pas në banjë, në vecej Allah ju ndëroft, edhe kër flanë me gratë e juve ja, andaj tërprahoni për i tyne dhe ndëroni ju atë. Nese hadithi ka fjallë rëthtina, se thashe vërtet, por ka fjallë rëthti, por kuptimi është i vërtet, insha Allah,
sepse dhe vetë ulemai, vetë sahabët e pejgamberit alayhi salatu wassalam i kanë respektuar shumë me laçet, po edhe pejgamberi është turpu i tyne, edhe i ka këshillu sahabët, edhe sahabët e kanë praktikuar me urujt prej me laçeve. Me urujt të fjalën më ngushtu pe tyne, që është themi ne. Që është ngushtohet njëriju pe njerëzve, më ngushtu edhe prej me laçeve. Që është ngushtohet pe njerëzve. Ceket për Abu Bekrën, në historinë e ti, biografinë e ti, radiallahu anhu, se kur shkante në vece Allahin dëroft, me kry nevojën dhe kunjasht, e shtrante atë farë gjybën, atë farë që ka pasë pështilë se në vetë, në tokë, dhe thënë të me laqeve, ullë në rënë që to, se unë, ja kam dhënë Zotit fjallën, nuk kam me folë sa të jam banja. Këtu pëthat, nuk ndahan për jush, veç korenin banja në vece. Pra tërsiju e lemaja, e këtu kanë folë, që ku është tash qëndrimi, apë që është qëndrimi me laqeve, kër njëri është kanë banja, e shumë për e tyre kanë thanë sa të rinë distancë, sepse me laqet janë të pastërta dhe ikin vendeve të ndyta. Për kundër shejtanëve që bojnë turvenet ndyta, ndreshtën me laqet e kanë tjetër krijesë dhe tërhiqen drejt vendeve të pastërta dhe të mira. E nëse fletë ndo një fjalë, në banja për në vecija të detyrohen me shënu, e tani, a futën mrena dhe shënojnë, a për shënojnë për i dere, është qështje e Allahot Azza wa Jall. Si dhe që tjetë, ato pëndaj kam pak për i teje, distancohen, kër i në vecija në banja, andaj rruju e mës falë, sepse me folë, ato do të me ardhë, e me ta shënu, e mës me folë, nuk i ngushtan, nuk i obligan ato, me ardhë afer teje, e me ta shënu. Nga këtë kontest nuk flasëm në banjo, fun është ajo punë. Hin njeri në banjo, nuk flet deri sa të del prej banjos. Nuk flet. E Abu Bekri këtë pare me dy fjalë, po aq mirë po e shpreh, sa që po kuptohet se Abu Bekri ka jetu me melaqe. Nuk është fjala ka jetu me melaqe, jetojmë ne me familje, por ka jetu fjala i ka ndije aq shumë në shpirt prezencën e melaqeve, sikur se njëri që e ndjen prezencen e antarët familës, apo të shëqërisë, kërë të rënë qëto, se përshkej sa hora, derin banja. Një të nxam me laqeve. Pra, unë nuk të rënë me laqe, së nja kam dhanë zotit besen, nuk kam e folë kur gjanë, sa të jam banja. Pra, ta do të me edukua dhe familjet tona, në banja mësë falëni fund, mësë falëni, është tërbije, është edukat, në veç antime me laqet, e të madhët Allah të bareke o të hala. Bile, ka pasë dhe prej sahabëve, aqëfar që kanë përjetu dhe kanë dije prezencën e melaqeve, sa që kërë në zhjumë sabah, kanë thonë, selam aleikum, selam aleikum, kënej dhe kënej. Sepse kjo kanë flajt, për përshëndetër të arabë të zotit janë me mujën. Subhanallah. Dhe ulemaja kanë cekë gjithashtu, e tema këthasha kjo shumë e gjatë, kër japëm një selam, e që është mirë, masi që u lidhë dhe biseda, Esselamu Aleikum, wa Rahmetullah, Esselamu Aleikum, kujna pithu? Kanë thonë pithu me laqe që e ki ndjathë, dhe me laqeve tira që e më prezent me neve kër falum namaz, dhe gjinve, dhe muslimanve, dhe ranë, dejnë fëndë dynjansë në anën e djathë. Ta në prapë, Esselamu Aleikum, Esselamu Aleikum, wa Rahmetullah, në të majtë një të nxha, pjep selam e laqës që e kinë të majtë, dhe pjep selam e laqëve tjera që janë prezent vinë ato me dëshmu namazin, se kanë qef kur falet muslimane dhe marrin pjesë me muslimane namaz, për dhe gjendë marrin pjesë në muslimane të namaz, e dhe klasë pështash pak ma poshtë, e jep e selam edhe atyne, ka thamë, edhe, nuk është për kushtëve të namazet, kuptohemi, por e kanë cekë, kanë thonë, kur jepë selam, e bën qatë njetë,
edhe po dhe rëbëve të zotit, edhe muslimonve, nëse jenë të najtë shpijat të kushtanej, për ata që jenë shpijin tjetër atje për jashtë atje, pra selam aleikum tonë me ju që ajeni për selam, duke fillu nga kje me la që jam që kom këtu në të djaftë, eren tjerve, qoftë njerë, qoftë gjënë, qoftë me laqe, që ka jënë rrugë zotit, tanëve mbita qoftë selami, Allah o denki amet në të djath, edhe në të majtë. Pra me laqet Allahot e shëqëroj njëriun nuk i ndahen, vetëm se njëriun e shëqëroj në dhe gjëndë. Ta shëbë më ushtri, këllablak e bë me njëri, ta shëmë dhe këllablak, po këllablak njëri se vetë kërë, njëriun e shëqërojnë edhe gjënd. Pra të arsiju e ka në hadith pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallem, hadith të vërtet, ma min ku mena hadin illa wa qad wukile bihi karinuhu min el gjënd, nuk ka as kosh për jush, as një, e që nuk është ngarkuar, një shëqërus me te prej gjëndve, wa karinuhu min el melaikete, edhe një shëqërus, edhe shëqërus për milaqev. Tham për shëqërus me laqev, a kry me heret. Tham. Me laqen e të djaft, me laqen e të majt. Këto e më përmi shënu. Me laqe para, edhe me laqe mrapa, për me rujt birin e ademit, jenë katra. Prej gjinve, është minimum i një. E nëse kjo, pas taj kjo i malkum, kërkan dim për i tjerve, është meselë tjetër. Apo nëse ta vinë kalablak, se ta kanë mësye, e nuk dëmet la rahat, është meselë tjetër. Por panja nuk pështon. Hadith është të vërtit, ma min ku mena hadin illa ve qad vukkile bihi karinuhu min el gjen, nuk ka as kosh për jush, së pështon, nuk mund të shpetaj, e që mas tjetë ngarku, është shënu, është bo kader, që një shëqërus të ketë për i gjenve, po të ketë shëqërus për i melaqeve. Sahabët, kër e pejgamerit alejhi salatu vë selam, kër e kanë dëgju pejgamerin të thonë, nuk ka kosh për jush, nuk ka kërkosh, i kanë thonë, vë i ja këja Rasulullah, edhe tyja, edhe ty të shëqërojnë gjënta, edhe mas te e vje dreqja, ka thonë alejhi salatu vësselam, vë i ja je, vë lakinë Allah e aneni alejhi fe esleme, fe la je muruni, illa bi khejrin, po, edhe një jam prea tyne, edhe mua me shëqërojnë, edhe me mu është ngarkue një gjën të me shëqëroj mua. Por dalimi mes gjinit tem edhe gjinve t'ju është se gjinni jem nuk mërdhëran vetëm për të mirë. Fe esleme në aspektin bukfali bjene bo muslimon, por nuk kanë thonë tanë u lemaja se bo muslimon. E ja, kanë thonë disa, por mendimi tjetër e që është maj fort në shallahu ta'ala, e që edhe kë spjegusi akidës tahavije e forcën shumë, është qëllimi istesleme është në nështru, sepse ne dim që fjala islam në aspektin gjysor është edhe në nështrim, apo në nështrim, i bona teslim, për atarësujë dhe poplë për dur, thot filani mu ka bot teslim, apo ish bot teslim, i është dorzu, i është në nështru, fon. Felaj e muruni illa bikhair, e nuk më rëdhëran mu, nuk më rëdhëran më, me të keqe, por vetëm me të mirë. Gjithësisht nuk më bën presjan mua i gjin, nuk derdhë njërë sa i djetë, se për më më të rjekë në rrët keqe, sepse është dërzu, ka pa që fënë mu. Nuk mund detë me mujtë pejgamberit dhe është dërzu, por ju me bu muslimon, sepse gjin të janë shëjtan, e gjin të janë dy loj, kemi cekë ma heret, gjin se gjin të janë krejt, kryesat zotit një ymet, një loj kryesash, por për nga natyra tyne, iman dhe kufër, janë dy loj. Kur themi gjin, futen që fartë edhe muslimant, gjithësht shejtant edhe gjin të muslimant, ndërsa kur themi vetëm shejtant, kemë për qëllën vetëm që farë, gjin që farë, gjin që farë. Se kërse në këtë dunja, kur themi njerëz, i futen muslimant dhe jo muslimant, por kur themi që fartë, futen shumë milete, por që farë, ndërsa themi mëslimon, pra oj, ju njerëz mëslimon, edhe gjend, kur themi gjend, ka mënësi me hi qafiri, gjeni qafir, edhe gjeni mëslimon, ki qprejhje. Kur thua shejton, atëherë nuk ka mënësi me hy në te, gjeni, në ki qprejhje, mëslimon, për vetëm gjeni qafir.
Pra çdo njeri e ka shoqëruar si gjinin qafir. E gjinin qafir nuk bëhet musliman. Asnjëherë s'bëhet musliman. E pejgamberi pa thot, pra mu mësht bëhet teslim. Thash kanë thonë do lema që bëhet musliman. Natyrisht e dhe të respektohet mendimi tyre. Nështë ashtë edhe hak. Allahu e din për atë mesele. Por thash që ka thonë kjo, që ka fërcu këtë mendim. Ibn Abil Izzi, kësë pjegu se akides të havi Allah pas më shëruar se është për qëllim, i është nështru, i është dërzue. Edhe pse jo, edhe po, edhe pse mështë bëhet musliman, kurse gjendë në kohën e pejgamberi, sallallahu alajhi wasallam ka zbrit Kur'an që janë bëhet musliman, edhe kanë thirë në din, të madhët Allah, gjendë të vete kanë thirë në din, Allahu alem, natërështë bëhet e gjendëve, është shumë e mësheft për neve. Si dhe që tjetë, pra, me laqet Allahot, shëqërus, shënojnë. Qëka shënojnë me laqet e Zotit? Shënojnë vepra, edhe fjalë, por shënojnë edhe njetin, amen të billah, edhe njetin e shënojnë. Edhe njetin e shënojnë. Veprën, fjalën, njetin. Apo në të kundërtën, njëri mas e bëmend diçka, e flet, e veprën. Nuk mbetet kur gjë pa u shënojnë. Sepse njeti, kanë thonë në lemaja, e njetë të njetë, për pësaj për këtë zemrës, është amelul kalb, është vepër e zemrës njeti. Njeti është vepër e zemrës, andaj edhe shënojnë. Edhe kanë futë brana fjallës të Allahut, ja alemune ma të fëalun, e dinë e kuptojnë, atë që ka e bënë e vepërënë jo. E dëshmonë këtë mendim, edhe këtë kuptim të këtja jeti kur anorë, Hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, i cili ka thonë, hadithi vërtet natyrisht, i dhe hemme abdi pësejji etin, felat e këtu buha aleyhi, kërë robi jam e bën njët, për një pun të keqe, për thotë zoti, mësja shënë një atina, jaj, mësja shënë. Fejnë ameleha, fe këtu buha aleyhi, sejji etin, Por nëse e bën atë keqe, njëtë e ka bën, por tash e veprën, shënënja një për një, për rahmetit Zotit. Wa i dhe hemme abdi bi hasenet në mirë, po kër e bën jetë një pun të mirë. Felemja amelha dhe nuk e për nënë, veç këmë bën jetë, me bë zjarët filonin, e bën anjetë me qëmi falë dyre qatë namaz, e bën anjetë me dhënë sadaka dikujna, felemja amelha, por që subhanallah nuk e bëna, më dullë meq, harrova, angazhova me diçka tjetër, ku anjet e bona, me boni pun të mirë. Allahu pa tha të barek e vëtala, fe këtu buha lehu hasene, shënën një anjet mirë në sevab. Nash për hatër të njëtën. Pra i bije, fe in amileha fe këtu buha ashren, e nëse përnën shënën një dhejet. Allahu akbar. Te keqja një për një, te mira një për dhejet, ju një me një. Se Allah është me gjëmërt, është me bujar, është me fisnik, është ma dërdhëns, është ma dërlirë, se sa njeri ju nuk ta këthën të miren me një të mirë, po të miren me kalablak të mira, me 10, o fjale minimumi, e me 70, 700, dhe 7 Allah kur të dë. Pra për i bije kjo, se njetin e keq nuk ja fshënojnë, a njetin e mirë ta shënojnë, por fjale në keqe dhe vepër në keqe po, se tashme, është implementuaj, dullu më, kryaj, pra të arsye dhe nëse që kanë thonë lëma dhe nëse që kanë njëri një mendja për së keqe, e nëse që kanë mendja për së keqe, dhe nalë vetë vetën e vetë, që shashkë hadithi, fejnë lemja amelha, dhe nëse nuk punon, nëse nuk punon, mëse shënoni, nëse punon, shënjet keqe, e kanë thonë lëma e atje, në spjegim të këti hadithi, Njeri ju edhe mund shpërblehet kur e nalë vetë, ishkej me një përkes për e frenan vetë vetën. Ta shpërblehet për njetin e mirë që nuk i la me butë keqen. Se menja që kemi bukeqti, që kemi menja mu hakmarë, që kemi menja me bu një vi për të keqe. Asë se fole, se vëpruve, menja që kaj e frenu e vetën nuk i la, të ranë mendi qka. Kretë kjo është mrena në zamër, në mendje tane, se ke fole, se ke qitë. Ta shmë të shenohet se vabë. Prapë, njeti keqë nuk shenohet, njeti mirë shenohet, e për fjale për vepra nuk diskutohen la ilahe illallah.
قارن në hadith tjetër, në gjajshëm me te, që spjegon këte, thojnë me laqet, dhali ka abdu njëri, dhe një amele se jetën, vë hua pësaru bihi, fe kalë irkëbuhu, irkëbuhu, me laqet thojnë, për që e rab, ishkej menja me bukeq, aj, ati ishkej menja, që e kuptojnë me laqet, e kuptojnë, ishkej menja me bukeq, për cilëne, për cilëne vëshgonë më sërshani, të këqyrë ma përponën që atë keqa, nuk përponën, fe në ame liha, fe këtu buha, bimith liha, thëtë Allah, nëse e ponon, anë shënë që atë keqe. Wa in të reka, fe këtu buha, liha hasene, këta që thash me herët, por nëse e lena të keqe, shënjat mirë. In nëma të reka ha, më njërai, aje ka lena atë keqe, sepse ka parasysh madhërin e Zotit, i tutët Allahot. Êshtë, o bohë shkak një njeti mirë tash, që ja, ndaloj që atë njëtë keq me qitë fjallë apë me bovepër, shënëja se vapë. Kjo është rahmet, vetë madhët Allah, të bare kjo tala, unë me ndoha që po marëm edhe temen tjetër për me laqen e vdekes, por se duket në avzatë kjo dërs, e me laqen e vdekes është gjithashtu dërs. I gjatë, andaj, në mbetet për dërsin e ardhshëm, me emrën Allah, o tazë zë u gjellë, se pjesë e manët është të besorit në me laqen e vdekjes e cila i mërë shpirtat e njerëzve. Allahën e mundësof me dalë me iman për i kësaj dënja i Arabel Alemin. Pra dira tërve Allahu Alem, Zotë edhe në mësë mirë, wassalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu Akbar, fauqa kejim.